Po e së ndërruar, mirë se takohemi sonte në emisionin Zëri Arsye. Sot do të flasim sërish për verën dhe për këtestin të cilën e shfrytëzojnë të gjithë për të pushuar. Do të flasim për diasporën, të cilët ja kanë mësyer vendlindjes për të kryer pushimet, pra kanë zgjedhur vendlindjen e tyre që të kryen pushimet e vitit. Sot me ne në studio është një i ftuar i cili gjithashtu vjen nga diaspora, respektivisht nga Austria, është Hoxh Omer Berisha, me cilin do të shtjellojmë temën e pushimeve dhe çështjen e diasporës, se si ata i kalojnë pushimet kur vinë qoftë në Kosovë, Shqipëri apo në Maqedoni. Hoxh, mirë se erdhët. Mirë se ju gjej. Mirë se në emisionin tonë në Trojë Shqiptare në përgjithësi. Mirë se ju gjej edhe unë të gjithë juve në përgjithësi, juve këtu në studio, në televizionin, po edhe në Kosovë. Si po kaloni këto ditë, Hoxh? Mirë, falenderojmë Allahun subhanahu wa taala fillimisht. Dërgojmë salavat e pejgamberit alayhi salatu wassalam. Edhe falenderojmë në veçanti Allahun subhanahu wa taala që na mundson të kalojmë momente dhe çaste të mira me familjet tona, me farefisin dhe me vendin ton, me vendlindjen ton. Tash më keni një javë që keni ardhur në Shkup. Po, pikërisht. Kanë filluar vizitat? Po, ajo sigur se ka një plan para prak, të gjitha film, domethënë momentet vetë janë të planifikuara se si të harxhohen. Në shumicën e rasteve planifikon del diçka edhe më shumë, do njëherë del edhe më pak, por e rëndësishme është se momentet të cilat kalohen në vendlindje është një diçka e papërshkruar, pra të edhe ne do të flasim për të munduar të përshkruajmë atë që ndjejmë edhe atë që shumica e duam. Keni pranu misafir më shumë apo keni qenë misafir? Unë personalisht nga ndodhen të jem më shumë misafir këtë javë, edhe pse zakonisht në javën e parë presim misafir. A keni planifiku ma harët për me ardhë në këtë kohë në pushime apo keni ardhë rasi? Po, dhe më thonë, sikur se e ditë tani në Evropë, sigurisht në karanë vesh, gjithë kujtë se planifikime duhet bëhen herët për gjithçka. Edhe për pushimet gjithashtu duhet planifikohen herët për shumë shkaqe, për të organizuar kohën, për të organizuar anëtarët e familjes, për të organizuar me miqësie, me shokë, me të tjerë që kur do të takohemi të shihemi sa më shumë se sikur e dim një pjesë e madhe e popullatës tonë gjendet jashtë në gurbet dhe unë nëse vi dhe në Kosovë duhet të takoj dikën i cili po ashtu është në gurbet, atëherë duhet të adim përafërsisht në një kohë ku sa më shumë njerëz mund të takohemi dhe... A keni vështirësi, Hoxh, me planifiku pushimet, a ju japin pushimin punëdhënësit atje? Sigurisht, shumica atje... Do shta ju nuk e keni problem, por... Në gjanërish pak më ndryshë, sepse jemi vetë, ne, populata jonë, vetë jemi organizator, vetë jemi ata të cilët e organizojmë punën aty, edhe shumisën e rasteve kur je vetë dhe më zore kimi i dhonë vetës pushim. E këtëm shikusi se ju jeni duke kontribuar si imam atje. Po, jam në gjami në Linz të Austrisë, të gjami e Bujaria, aty tani po i plesoj 5 vite që po qëndroj. Desha, në them, të organizimi i pushimeve, sigurisht se nuk është ndo një problem i madhë përshkak se të drejtat e punëtorit atje në përgjësi, në bisedet sipër me gjematet, me njerëzit të cilët kontaktojmë për zotit, shihet se kjo nuk është problematik fare, sepse e drejta e punëtorit për pushim, madje edhe për sikur që e ka Austria në sistemin e saj edhe për një rok të pushimit e jepet plus, ajo është më thënë një diçka shumë e garantuar dhe shumë e letë, vetëm ti duhet me kohë të tregosh se kur dhe qysh do me shfrytëzue. Këtu në përgjithësi ata që vinë prej Evropës në këtë pikë kanë një komoditet të mirë, kanë një komoditet të knatëshëm edhe sigurisht se me padurim e presin të realizojnë pushimit e tyre. Dhe ju sigurisht keni ardhur me vetur, a ishte rruga komode, a keshit të shtirësi? Po, shiko,
Un po du me fol, nëse flas personalisht del përgjigja më ndryshe, nëse flas, do të thonë, në përgjithësi është më ndryshe. Në përgjithësi mendoj që koqa shumë janë lehtësu tani mundësitë e rrugtimit, duke filluar nga veturat, të cilat duhet të kenë një kontroll teknik të mirë atje që para se të nisen, edhe çdo vit që bëhet kontrolli teknik, kështu që veturën deshte s'deshte duhet ta kesh të mirë. Edhe rrugët janë në rregull, kurse do të thonë për individa del meselja pak më ndryshe, shkaku ku da dione, dikush përcillet më shumë, dikush më pak. Kufiri i Serbisë nuk është për të gjithë i njëjtë, dikush ka problem, sikurse hoxhallarët, do të thonë individa të tjerë, të cilët ndoshta përcillen, ndoshta ku da dione vetëm dëshirohet ti kufizohet lëvizja dikujt, por nëse e vlerësojmë në përgjithësi, mund të themi se nuk është një diçka, të më thonë, E e rëndësishme që vështirë, keni e arritë që rëndë, ndoshe mirë. elhamdulillah. Si është atmosfera këto ditë në Shkup? Është shtuar Shumë e frekuentimi nxehtë. i njerëzve? E nxehtë. Shkupi është i nxehtë, do të thonë, në përgjithësi, kështu edhe ku përfshihet pikë parë temperaturat. Do të thonë për verës. Normalisht njerëzit tani në kohë të verës janë të angazhuar me dasma, me ndërtime, me vizita, me pritje të mysafirëve dhe kështu me radhë. Është e rëndësishme, ka lëvizje dhe ajo që mu më kënaqë më shumë vizita e farefisit e shoqënive, është mendoj që ka filluar të rikthehet, sepse sikur se u pa Ishim në një kohë krizash, a? një kohë krizash me këto teknologjinë, sikur se njeri unë filloj të ndjeti pavarur nga ndetja me një shok, nga pidja kafe me te, ose nga ndetja bashk me një miq, me një daj, me një kushëri, mendoj se si duket njerëzit, ndoshta po fillojnë të Janë ngopë me ngopen teknologji. nga teknologjia. Hoqë, si vlerësoni mikpritjen që po bëhet bashkëdhetarëve nga vendasit? Po, unë mendoj që jemi familje në përgjithësi, edhe njeriu nuk ka, si më thonë, shumë formalitete kur njeriu Është temë që a, debatohet, shtu po po, thuj se çdo vit. e kam vërejt, ama unë po mundohem ta shikoj në këtë aspekt se kur njeriu vjen në familje të vet, shkon në familje të vet, te vllavi vet, te miqja vet, nuk mendoj se duhet ta teprojmë në formalitete. Tani duhet të tregoj unë ty se si duhet me mprit se unë ka marrë për jashtë, ose dhe më thonë nëse unë vitis në cilin moment duhet të vish, mendoj që formalitetet brenda familjes janë të tepërta, edhe nuk ka nevoj shumë të shkruhen e të, dhe më thonë, të tregohet për një kodeks konkret se kështu duhet të pritën të jashtëmit, ose kështu duhet të pritën të vendasit tanë, e kështu. Mendoj që duhet të lihet, domethënë, këtu rastësisë. Si ta ndjej unë që duhet ta pres vllahun tim, si duhet ta ndjej unë që ta pres tezën time, hallën time, kështu me radhë. Mendoj që është edhe më e sinqertë. Se Pra, ajo formalitetet mënyra ai e 11 përgjithshme muaj e ka qenë me pritjes. formalitete. Pra, në Edhe mënyrë të përgjithshme, si çdo mysafir tjetër. po mendoj që ne si popull musliman që jemi këtu si popull shqiptar, e që jemi të edukuar dhe jemi të dalluar me çështjen e mikpritjes, e që buron ajo nga fjala e Resulullahit alayhi salatu vesselam se ai i cili beson Allahun dhe ditën e fundit le ta nderoj mysafirin. Nëse ne një mysafir që është më i huaj, domethënë përpiqemi ta nderojmë dhe të shprehim një mikpritje të dallueshme, atëherë për njerëzit që i kemi të familjes, mendoj që kjo duhet të jetë edhe më e dukshme, por përsëri kthem, jo të themi diçka duhet kjo formë ose ajo formë. Jam kundër formaliteteve Në për gjitha të mikpritjet hoqë dëgjojmë familjes. për ankesa nga bashkëdhetarët që jetojnë në diaspor se nuk priten mirë dhe njëherë. Unë të them të drejtën, nuk e di Nëse prej nga filloi ky debat. flasim për Po, debatin e gjerë, jo për diçka të e kam ngushtë. qenë, megjithatë Në përgjithësi po flitet. Na ka rënë vesh edhe në sy të lexohet një gjë e tillë. Por nuk e di pse doli, domethënë, ky debat në një, domethënë, në një situatë mendoj jo të përshtatshme. E kam A mendoni fjalën. se ekzistojnë paragjykimet nga të dyja palët?
Po atë unë, atë po, po, po mbrenë kjo, prej ku u banëm dy palë ne, që të shikohemi, se tani ne si duhet silemi me juve, dhe ju si duhet të sileni me neve. Kjo për mu është pak shqetësuese, me gjithë se nuk ka marrë një përmas, kush e di se, se qfarë, por vetëm, vetëm ajo që ekziston tani një debat, se këta që po vinë, tash ne si duhet silemi me këta, një gjatë që ka qenë pjesë e kulturës, ton, një gjallë që ka qenë, do më thonë, diçka rastësisht, ne gjithmonë kemi prit misafir, dhe gjithmonë kemi për cilë misafir, pse tani të ngjallet një diçka e re, dhe jo, ju mu s'po më jep një hakur në sa e meritoj, jo, nuk po më respektoni sa meritoj, nuk po shpreh një mikë pritje sa meritoj. A është i njëti debat, hoqë sepse ju qarkullon edhe në Kosovë, a është i njëti debat si kur në Macedonia dhe në Kosovë për këtë qështje? Po, mendoj që po. Unë, mendoj që në të njëjtin nivel, tani më varet, do një qytet ka më shumë gurbeçar, do një më pak, por e mendoj se në kohë të pushimeve, si duket të di, koha e zbrazur që është, ndoshta edhe e pa organizuar, ka vend tani për relaks, edhe atë relaksin, ne si popull, dhe më thonë, nuk, mendoj orë, ndoshta edhe gaboj, nuk kemi shumë të prirë për me shprejh malëngjim, dhe më thonë, për mos takimi, për shumë një vjetë se kam pa bujarin, tani une t'i shprejh malëngjim e kështu si mi pa e më ke mungu e ku ta di unë, e fillojme pasaj me hajgare, me ndoshta edhe me ngacmime, ato ngacmime si duket dikun kanë mbri seriozitetin, edhe unë nuk i shoh se ka në to realitet, ndoshta edhe jam gabim, por nuk më duken se kur më thot dikush se ne përshkojmë atje dhe po talen me neve, o nuk mendoj se talet, dhe më thonë, familjari me familjarin e ti. Por se, mendoj që thjesht do të kohën, ta qojmë në relax, të gazmohemi pak, dhe më thonë, duke, ndoshta duke ngacmuar me fjallë. A dhe të mirë hojë, sikur pushimet të planifikoheshin, se çfarë do të bëjmë kur të shkojmë në Kosovë apo në cilin do vend shqiptar, sepse ditët po ikin shpejt, edhe pushimi po mbaron pasaj. Po, ajo, unë mendoj që njeriu në gjithë jetën e tij duhet të ketë orarë. Disa data vetëm se i kanë të rezervuara dasmat e kështu me radhë. Njeriu tan kohën patjetër duhet të ketë një orarë, por mendoj që ekstremizmi edhe në këtë pikë s'është i nevojshëm. Nuk, kur shkon njeri unë pushim, duhet të ndihet pak jashta formalitete, jashta orarit. Nëse gjatë gjithë vitit... Mos ketë një plan program caktuar. U mendoj se ajo do t'ishte më afër kuptimit të fjales pushim. Se për ndryshe do të bëhej edhe ajo thjesht një punë. Do të shkojmë të akrim një punë, kemi këtë me u taku me mjeshtet e shpijes, kemi me u taku e në përdarsma, dhe në filan orën, pasaj nuk kam vatë. Po janë edhe investimet, njëkosisht. Sigurisht, ajo është një pjesë kogja e madhe që e bojnë. Mirë, hëtë gjithashtu, të qështja, kur jemi edhe pak duhet ndalim, të qështja e debateve që zhvillohen, gurbeqarët thonë se vendasit në duhen për interes. A mendoni ju kështu si gurbeqarë? Unë nuk mendoj se ne në fakt duhet të dim, ne atje e flasim edhe me gurbeqart. Një gjë, unë mendoj se kjo thuhet ndoshta veç sa për të mbrojt për para disa sulmeve të tjera, që sulmeve për i themë thojtë, se këto nuk janë, këto janë, unë e përsëri i kufizoj këto të ato hajgarët brenda familjes, por kone funit, dhe më thonë, është rritë pak duke u mundu me nxjerrje për media, si kur këto mediat sociale, e dikush jo përinqizon një video, edhe po e ban situatën aq alarmante, thuti se vërtet ka diçka. Unë mendoj se janë brenda, dhe më thonë, brenda hajgarës, nëse ka dhe një rast, mundet i shumë rast izoluar një. Por si debat i gjanë, unë mendoj që, si ku se shpesh këto media tona nuk kanë nëse qëfar të flasin, e bojnë prej asgjës diçka, edhe këtu, nuk shoh një debat të vërtet. Në fakt, diasporës u bjen që të shpenzohen. Sigurisht. Sepse investojnë. Po atë në thëmë, atë disha të akthejt në biseda serioze. Tani, kur nuk jemi këtu, kur flasim me gjematit atje, me njerëzit, ata e kanë vetëm një brengë, dhe me thonë,
njerëzit e Kosovës ose të maqedonisës së Shqipërisë që jetojnë jashtë. Mm-hmm. Dhe që punojnë për jashtë. Në fakt ai prej kur ka dalë prej këtu, shumica ka dalë për interes prej atje. Që të merr të holla dhe të vjen të investon këtu. Tani ai nuk ndihet fare keq, asnjë gurbetçar me cilin kam fol unë e që jam atje, ai nuk ndihet fare keq pse duhet domethënë të investon në shtëpi. Duhet t'i ndihmoj ndoshta kojshis, vllavit e tjetrit, e tjetrit, e tjetrit, nuk ndihet fare keq për këtë. Atje që një gjë që e kam has në shumë biseda, është një gjë brengosë se ata po thonë, mos po ndikon, investimi jonë në Kosovë, ose në Maqedoni, në vend lindje, në shëndrimin e popullatës, dhe më thonë nga një popullatë aktive me e po një popullatë pasive. Edhe prandaj, shumë aty në ju pengona jo fjala se nuk kam hesap me punu tokën, nuk kam hesap me punu për kaq euro, nuk kam hesap, kurse dhe më thonë aja tje një dit me i ra mundësi me punu plus, një dit me punu një orë plus, aja nuk e ze, dhe më thonë, në humbje, pse punon edhe për 15 euro plus. Dhe më thonë për te një dit, ose te një jaf, ose vikendin me shpërcu për një punë plus. Ky bot kuptim, pse erdhi në Kosovë, pse erdhi në Maqedoni, pse erdhi në vend lindje, që ne të njëjtët njerëz jemi, që jemi atje shumë aktive dhe shumë po punojmë, thonë pse vllavi jem mos më e dashën punën aq sa e duon. Pse doja e mos më e dashën punën aq sa e duon. Kishim edhe para disa javë intervistat me qytetarë të cilët mendojnë pikrisht këtu, si e thonë edhe ju që ndoshta ndihmat që kanë ardhur nga jashtë na kanë bërë që pasivizohemi. Po. E kjo është një breng që ata e kanë breng dhe nuk e kanë se doin të shtyhen me popullatë. Ata janë familje, nuk mund thot ata janë të këqij ne jemi të mirë. Mm-hmm. Por po thot ndihma ime mos po ndikon keq. Kjo është një frikë vërtet, unë diçka tjetër nuk kam hasë dhe nuk mund ta them se ata po ndihen se jo neve po na doin vetëm për interes ose neve vetëm po na shfrytëzojnë. Kush po shfrytëzon ti? Baba po shfrytëzon, nana shfrytëzon, vllavi, motra? Janë obligime. Kto janë obligime janë. Mm-hmm. Janë detyrat të cilat, edhe nëse nuk mi kërkon, unë do të përpiqem me mishë me shpirtin ti kryj. Mm-hmm. Kjo është, domethënë, mendoj se jo te pika e debatit. Ajo që ekziston frika, dhe që bisedohet nëpër mexhliset, nëpër ndejat e atyshme, është kjo. Që mos të ndikoj negativisht ndihma. Po, atë që po bëjmë ne, a jemi tu i ndihmu Kosovës, apo mos jemi duke bëjt diçka keq. Mm-hmm. E kjo është një gjallë që atyet debatohet me në mënyrë seriose, spaku, me disa mezhlise që unë kam pasur mundësi t'i kem. Jo vetëm te xhamia ku jam, po edhe me xhamatin e tjerë. Kur ka kësi dilema, çfarë këshilloni ju xhamatin e tjerë? Po unë këshilloj edhe në kohën e fundit, nuk e di, ndoshta edhe ka fillu edhe këtu në atallin pak, ndoshta ka fillu të më paraqitet ajo ndjenje patriotizmit. Unë mendoj se duhet seriozisht mendohet për shumë që jetojnë jashtë dhe punojnë jashtë të mendojnë seriozisht të kthehen në Kosovë. Pse mendoni kështu? Mendoj se kulturën e punës, kulturën e organizimit të jetës, organizimit të kohës, ata duhet ta sjellin edhe në Kosovë. Duhet ta sjellin edhe në vend lindje. Duhet ta sjellin se nëse unë kam shumë vërejtje për formën e organizimit të punës apo të familjes, të orarit. Edhe unë pas kam ideja shumë të mira, shumë të forta. Pse si ja bani kështu, unë me koni ja bani kështu, po hajde bani ja kështu. E kjo do të kishte qenë një mësim praktik. Ata, se shumica prej tyre kur kanë dalë, kanë pas probleme financiare. Pa. Edhe një numër i madh i kanë kry problemet financiare. Minimum nga një shtëpi e kanë ndërtu këtu. Edhe shumë prej tyre kanë mundësi me bo një biznes privat në Kosovë në përmjet të cilit mendojnë që ja sigurojnë vetës dhe familjes se ti do më thonë një mirëqenjë, një jetë në më thonë dhe mirëqenje të mirë, me cilën do më thonë do t'ja kishte pas zili vetë vetës pëse nuk ka ardhë më herët. Sepse atje ekziston ajo forma, kur nuk kishte pinë tënde, kur je gjithmonë nën udhëheqjen e dikujt, kur je do më thonë nën drejtorin e dikujt, me qenë vetë, shefi vetë vetës, kjo është një mirësi shumë e madhe, që në Kosovë të mundësohet ma letë se sa atje. Unë shumisin e rasteve, si e the dhe ti, mendoj,
kur i hapim këto problematika, unë e hapi këtë temë tjetër. Hajde të flasim për kthimin në Kosovë. Edhe forma e kthimit është duke u bërë një pjesë aktive e shoqërisë që me sjell kulturë të re të punës, kulturë të re të organizimit të jetës, të mësimit, të studimit. Tani për shembull zanateve, apo ka një varietë shumë e madhe. Pse në Kosovë thonë ata kanë shkolla dhe i shef ka 10-15 paralele paraqiten në gjimnaz ose në mjekësi, kurse në shkollat zanatit nuk paraqiten asnjë ose ndoshta një paralele maksimum ose dy. Edhe pse janë të nevojshme. Edhe pse janë shumë të nevojshme. Tani paraqiten për shembull ishte një kërkesë një fabrike, domethënë shumë serioze në Maqedoni, kërkon punëtor teknik të specializuar për makinat konkrete, për lëmin konkret, por nuk ka kush ka kry shkollë për to. Kjo është, domethënë, problem. Dhe sigurisht hoxhë, kur jemi tek pushimet, ne do të flasim edhe te mënyra e shfrytëzimit sapo arrijnë të shfrytëzohen e kështu me radhë, por tani do të shkëputemi për pak çaste. Shkues të nderuar, vazhdoni të qëndroni edhe me temën, ne do të kemi pas pak. Vazhdojmë duke të shikues të ndërruar, po flasim për pushimet verore të cilat i zhvillon diaspora në vendlindje. Me ne në studi është Hoxh Omer Berisha. Hoxh, ka shumë vizita, ka shumë aktivitete, por realisht sa po arrini që në të vërtet të pushoni kur vini në vendlindje? E, këtu, mire ke thonë. Më thonë, emrin e ka pushim, por a bëhet pushim, a është një pytje krejt tjetër. Ne çështë edhe në pjesën e parë ku falem, obligimet janë të ndryshme dhe të shumta njëkohësisht. Tani sikurse jemi pajtuar kur vim këtu se kjo është pushimi jon. Pushimi jon është me punu te shtëpia, pushimi jon është me u përgjigj ftesave të dasmave, pushimi jon është me dal ndikon një restoran aty, një restoran këtu, por me shansë që nëse mbetet disa ditë të bëjmë edhe një pushim për shembull me shëtit shqiptarin në përgjithësi, me dal me shëtit, sepse kushtet jo çdo kon janë që përshtaten për njerëz musliman parimor që don të ruhet haramit, shikimin e kështu me radh, por megjithatë përpiqet domethënë të mundsoj fëmijëve domethënë një lidhje dhe më të fortë domethënë shpirtërore me vendlindjen. Ajo është duke e pa sa më shumë vendlindjen, duke e vizitu sa më shumë vendlindjen. Por, mirë po të them, realisht, sa e kam pa, unë në biseda e si për me njerëzit për atje, neve se jemi pajtuar se kjo është loj pushimi jonë. Nuk është pushim që me shletu... Nga një rutine përdiqshme e punës, po. Në diçka tjetër, në një punë. Po. Tjetër. Se po ta shfletojmë ose po ta shohim ajo që vjen në kuptim, domethënë në rend të parë prej kuptimit të fjalës pushim, ajo nuk është këtu. Domethënë ne jemi pajtuar se ky është pushimi jon. Me shku, më u taku me njerëz, me u pa, me pi çaj me hangër flinja, edhe domethënë më u kthi. I përmendë disa prej pikave që janë përditshme, sidomos edhe këto ditë. Hoxh, po shohim që shumë bashkëdhetar po vinë në vendlindje për të kryer pushimet e tyre, megjithëse kanë mundësi edhe në vendet e tjera të shkojnë për ato pushime të vërteta. Ku është motivi? Çka i nxit që ata të vinë në vendlindje për të shfrytzuar ditët e tyre? Unë mendoj se ditët e pushimit njeriu shikon prioritetet gjithherë, dhe tash ti sa për nga kënaqja materiale edhe trupore. Unë mendoj se gjatë gjithë vitit në vendet perëndimore në Evropë nuk mungojnë ato. Megjithëse jemi në një kohë të kufizuar, minuta, çaste, stres, që përmendet kjo, stres që i thonë disa. Në ato, megjithë ekzistimin të kësaj, ajo kënaqja ose rahatia trupore është e arritshme. Mirë po është një gjë që atje të shtohet nga java në javë, nga muaj në muaj, është për mallimi. Për mallimi me gjithë teknologjisë të sotshme, se ti duke të qëndruar në Lince, duke të qëndruar në Minhen, kudo qofti, i e shumë aktual me atë që ndodhë në Prishtinë, por largësia fizike, unë mendoj se me gjithatë
po e bën të veten. Edhe përmallimi sa vjen e shtohet, edhe momenti i parë i pushimit është me shku me heq përmallimin. Se flitet edhe për ndryrimin e gjeneratave dhe aty rreziku të mundshëm që të rinjë një gjenerata e re nuk do të vinë në vendlindje për vizita, por në fakt ata mezi po presin që të vinë. Është një gjë në realitet edhe me sociologët, domethënë kur flet ndonjëherë nuk din çfarë ta komentosh këtë gjë, se ai i ka shokët atje, shoqet atje. Rritet me një lojë atje, gjuhën e atje i të din më mirë. Por me gjitha të ka një mallëngjim dhe një përmallim se kur do të vjen dita të shkojmë në vendlindje në Kosovë e Maqedoni e kështu me radhë. Kjo është një gjë e pashpjegueshme deri tani, po unë mendoj se ne me gjitha të kemi mbet një komp, një kultur që jemi të lidhur familjarisht edhe kënaqet fëmija aty ku kënaqet prindi. Kënaqet prindi aty ku kënaqet fëmija. Edhe ndoshta kjo ndikon. Allahu alem, ndoshta edhe duhet për të studiu kjo pikë. E thatë edhe maherët hoqë që mysafiri, si mysafire ka tretmanin e veçantë, sepse kështu është veçuar edhe nga aspekti fetar. Qka do të duhej të dim ne që presim mysafir nga diaspora, po njëkosisht edhe ata që vinë për të na vizituar? Derisa ata kanë një motiv, pra, po bëjnë një sakrificë, po vinë, po udhtojnë, po vinë për të na vizituar, ne na duan e kështu me radhë. Po, nëse marrim duke u kthyer në burimet fetare dhe burimet tona tradicionale, kombëtare, vetë që mësim është një përsëritje, domethënë asaj që e dimë dhe e bëjmë. Ne, domethënë e kemi prej kulturës, se dikush kur të ta hapë derën, atëherë ti duhesh me dhon maksimumin. Maksimumi është më shumë se sa mundësit e zakonshme, mirë po nuk është një çmim konkret. Nuk thuhet se misafiri pritet me 50 euro, ose me 20, ose me 100. Po pritet me zemër. Pritet me zemër. Ajo është gjithmonë është më shtrenjtë se sa atë që mund ta vlerëson dikush. E tani, çështja e dhënjes së maksimumit, është vërehet nga fytyra, vërehet nga muhabeti, nga biseda, nga zemra e hapur. Nuk duan investim, kështu që kjo është, domethënë edhe janë shumë të dashur. Kur ta ndjej unë veten i respektuar në një mezhlis, unë nuk e shikoj se çka ka ofruar në sofër. Çka ka ofruar në sofër edhe ku më ka shëtit pastaj. Kur unë e shoh se ki potpati mundësi, kjo do të më jepte gjithçka që unë as mendja nuk më ka shkuar atje. Por kjo është fillimi i respektit, i mikpritjes edhe i çdo raporti të mirë të cilin ne e shpresojmë me dikën. A mungojnë edhe organizimet për diasporën në aspektin institucional, si në Shkup, por edhe në vende të tjera? Unë mendoj që po. Përveç parullave në hymje të qyteteve, mirë se vini bashkëdhetarët dhe kaq. Po, ajo ndoshta është kuptuar si nismë, dikush le ta vendon parullën, ai tjetër le të merr iniciativë tjetër, por si duket diku është ndal atje. Unë e përgëzoj në këtë rast Bashkinë Islame, edhe të Maqedonisë edhe të Kosovës, të cilët domethënë ato megjithatë aktivitetin e tyre e kanë të përkufizuar, por nuk e kanë lënë anash këtë stres të popullatës së tyre. Për shembull, vite me radhë kemi pasur takime me, dhe me thonën, pjesën organizative më të lartë të Bashkisë Islame të Maqedonisë, imamët edhe kryetarët e xhamive, dhe me thonë, të diasporës, të cilët ndodhen gjatë kësaj kohë në pushim, edhe ata bëjnë një organizim dhe ti takohesh pastaj, jo vetëm me njerëz të Bashkisë Islame të Maqedonisë, po takohesh ti edhe me imam të Norvegjisë, të Zvicrës, të vendeve të ndryshme, dhe ishte një gjë shumë interesante. Edhe sot ka një takim të tillë, domethënë në Prishtinë, të organizuar domethënë nga Bashkia Islame sot e Kosovës, kur edhe po xhirohet ky emision. Po, hoxh, do të dalim pak edhe tek përmendët vendet sa të kemi mundësi që gjatë pushimeve të shfrytëzojmë edhe të vizitojmë vendet të ndryshme shqiptare. Sa janë të informuar diaspora për vendet të bukura dhe kulturore shqiptare? Këtu mendoj që ka një ngjecje, megjithëse, domethënë, është një fillim
por shumë i ngadalshëm. Mendoj që diaspora nuk është aq e informuar për bukuritë dhe për pasuritë natyrore të cilat, do të thonë, i posedon Shqiptaria. Tash, me këtë fjallën, do të thonë, Shqiptaria nën kuptoj fillimisht në Kosovën, Shqiprinë dhe Maqedoninë, por dhe gjithkon në vene ku mund të udhëtohet me lehtësi në këto vende, unë mendoj që ndonjëherë kur shikon një pamje, edhe ty thua, thu kjo ku është, dhe pasaj merë vesh, jo thot kjo kana në Shqipëri, ose kana një mali Kosovës, ose qenë ka një lomë, një ujvare Kosovës, është, dhe më thonë, nuk ka këtu të përgaditur, nuk ka të përgaditur, mendoj asë minimum, asë një, dhe më thonë, revistë e vogël, ose një, më thonën, udhërfis turistik me qujtë, sikur e banë për të hujtë, diçka nuk është me bo edhe për tontë, se kolaj është me shkuën në Dubai, por dhe më thonën, nuk besoj që unë vetë s'kam qenë atje asë njëherë, por nuk besoj që do ta kishte ndjetë të njëjtën kënaqësi, më thonë, kur vjen shqiptarë dhe u thonë në gjithë Shqiptarinë, e di gjuhën edhe këtu, edhe atje. Është pjesën historike, geografike. Është pjesën që thotë se edhe në vendin tim pas ka kësolloj bukurie. Atje ti, mali është malë, bukuria Allahu që ka deshtë Allahu me kriju në atë mënirë. Por, në Austria e ka vënu teleferikun edhe e banë vend turistik. Kurse prapë të shkonë bari atje, bari këtu, po atje fri ndryshe, edhe, dhe thonë, normalisht edhe investimet pak mungojnë, por edhe lajmërimet, informimi është i vogël. Këtu edhe nuk njohin fort vendin e ty në Gurbeçart, fort nuk e njohin. Mendoj që nuk e njohin. Mirë, dalim tani pak tek jeta në Evropë. Si po kaloni atje? Si shkon një dit apo një periud e Gurbeçarit në Evropë? Unë këtu po marrë të drejten me folë në emën të gurbeqarve që janë jashtë, dhe më thonë, jashtë kohës që gjendemi në gjami. Për mua si hoqë ku pjesën më të madhën të ditës e kaloj në gjami, nëse do të kisha folë për vetë vetën, nuk besoj që do t'ju kisha dhonë pasqyrë të vërtet të gurbetit. Me qëfar përbalet një mërgjimtar? Por një mërgjimtar, mendoj se a i ka një jetë shumë serioze atje. Edhe atë ditën e ti, orën e ti, aje e ka shumë të shtrejnë. Edhe përpiqet ta organizojnë mënyrën sa më të mirë. Edhe kjo është shumë interesant, njeri sa më shumë i presionuar që është në kohën e ti, është aq edhe më produktiv. Ti e sheh pastaj se gjatë gjithë vitit, aje përveç punës fizike që e ka organizohet, përpiqet të organizohet në jetën e ti, edhe me përfitu nga aspekti fetar, me u informue, sa më shumë me arnë gjami, prej kësaj kohë mund të vi, prej kësaj kohë mund të vi familja, mund të vi fëmija. Arë duke ushtuar ndjenja fetare atje? Po, nuk mund të themi me ndonjë përqindje, por dua të them organizimin e kohës, dikush e banë duke shtuar informatet fetare. Dikush duke kryer një kurs, të më thonë të ndonjë drejtimi tjetër, të ndonjë gjuhë tjetër, ose të përparimit vetë, avancimit vetë në gjuhën gjermane, dhe me thonë, ose në gjuhën përkatëse ku jeton. Amo, aty unë e shohë, kjo është si pasoj, ose si efekt i shtetit, i ligjit, i funksionimit të gjithë shkafit. A përbalënimi ndonjë vështirësi atje, dirisa vini nga vendet tjera? Vështirësit tani, ndoshta në kohën e fundit, ka fillu të përhapet e mos durimi, si me thonë, mos temë racor, e asë fetar drejt për drejt, por ndoshta ksenofobia vëse ka fillu të merë për masa aty këtu. Jo në mënyrë të hapet, por kjo është e që e marë për i lajmeve, dhe me thonë, të gjematit, të njerëzve me cilët bisedojmë, në thonë, shifet një gjahë, gjithë shka që është e huaj, nuk është e mirë pritur. Këta problem. Po si duket numri i shtuar, i të huajve, e si do mos me ardhjën e refugjatve nga Siria. Thonë, të cilët vinë, dhe më thonë, krejtë në një vend të ri, në një gjuhë të re, në një kulturë të re, dhe pastaj integrimi minimali të në merë kohë.
Deri sa të merë kohë ajo, mendoj që të njerëzit vetë se filan edhe bëhet një ndikim jo i dashër, jo i mirë. A ka organizime me shqiptarëve atje? Organizimet, mendoj se më herët kanë qenë më të shumëta, nëpërmjet klubeve që i kanë bo, por pastaj mos shfrytëzimi i tyre në mënyrën më të mirë e bëri një datë që ato të zbehen, pse jo edhe të zhduken në shumë qytete, janë zhdukur dhe nuk ekzistojnë fare. Tani ka filluar një rizgjim nëpërmjet organizimit të xhamive, por këtu është frika që xhamit të kuptohen si klube. Kurse xhamia është diçka tjetër, xhamia është institucion i cili ka formën e vetë të punës që para 1400 viteve. Aty nuk mundet unë t'ja jap një formë të re të punës. Si është organizuar në fakt jeta fetare? Po ajo tani ka shkuar në shumicën e rasteve duke u themeluar shoqata. E shoqata pastaj në bashkëpunim me Bashkësitë Islame të atjeshme, i jepet e drejta që një pjesë e lokaleve të asaj shoqate të shfrytëzohet edhe për rituale fetare. Mirë, po për të organizuar rituale fetare në Austri, për shembull, thotë duhet të kesh një objekt të veçantë që do të jetë vetëm xhami, apo jo, edhe me pikafe aty, edhe me konë xhami. Ajo është vetëm xhami, me pas imam të rregullt, edhe domethënë me pas antarësi minimum me 40 persona. Ky është për në Austri se si është rregulluar. Edhe kjo bëhet shumë kollaj pastaj, për shembull. Merë, takohen 4-5 persona, e thonë, në qytetin tonë s'kemi organizim, e organizojme dhe fillojnë organizohen. Edhe shkonë si është mos mirin, shumisën e rasteve. Mirë po, që shtash, mos njohja e disa thelbeve fetare, ka mundësi të keq kuptohet. Tani, mungesa e klubeve, mungesa e, dhe më thonë, takimeve shqiptare atje, ka fillu të kuptohet se po jo që ne e kemi xhamin. Mirë po, klubet kanë organizim tjetër, në thonë xhamijat kanë organizim tjetër. Me gjithë se kontributi i xhamive, për shembull, në mësimin e gjuhës shqipe, në avancimin dhe në ngritjen e ndjenjeve kombëtare, xhamit kanë luajtur një rol të madh dhe e luajnë atë vazhdimisht. Por se nuk janë klube argëtuese. Kjo është një gjë. Çka ju mungon hoxh atje? Unë mendoj se shqiptarëve atje ju mungon arsimimi. Këto në këtë drejtim nuk kanë punuar asa duhet. Nuk kanë punuar asa munden. Nuk kanë punuar asa kanë kapacitet. Pse kështu? Këtu mendoj se duhet, këtu do të na bije përgjësia, mendoj se neve edukatorve në për xhamia atje, të cilët duhet me i ra kësaj pike shumë, me rreh këtë temë shumë, mënyrë që dhe më thonë bëtë kuptimi, vetëdijësimi i kësaj teme i besimtarve, i muslimanve, i shqiptarve në këtë temë duhet të ngrihet patjetër në nivelin e duhur. Nuk është më çështja se unë sa të holla do të bëj ose çfarë rroge do të marr ose sa orë do të punoj ose sa jo, e rëndësishme është tani më kuptu se shumica e kanë vendosur atje me jetu, unë e thash, megjithëse dëshira ime dhe edhe ju flas njerëzve se duhet të kthehemi dhe të bim atë të mirën e atje, ta bim këtu, të mirën materiale, ta bim këtu, se sa për të mira shpirtërore ne jemi më pas aniksa ata. Këta domethënë le ta din gjithkush. Por se të mirat materiale, unë mendoj se duhet t'i bim në këtë vend edhe të pasurohemi edhe ne, sikur ata, po edhe më shumë se ata. Tani, ajo, niveli i ullët intelektual atje, kjo, mendoj, thash, duhet të bëhet në rënd të parë nga edukatorët, që janë mësuesit e gjuhës shqipe, për shkëmën e për shkolla, hoxhallarët në për xhamia, prindrit, pra të trajtohet më shumë këtë temë, pa tjetër duhet me bëhet, edhe kjo duhet të jep efektin. Më varët se nëse gjithkush flet se sa pare ka bëhet, qëfar keri ka bëhet, sa pare ka bëhet, atëre fëmija që ngon, a i thot, unë kur të rritëm, kam ju kalëzu që farë kjeri duhet. Normal, amo, nëse 12 flasin të që farë studime bërë për ato armaturat, për këtë që bërë, të shë a i thot, oh, kjo me studim, se sa për mi lidhë armaturat, i lidhë gjithkush. Po, studim, se që farë armaturat duhet, kur të kjo biset ndikon të fëmija, edhe a i nesër me ndonë me arrit atje. Me gjithë se ka shenjat mira, ka, dhe më thonë, alamete se ka përmjësime edhe në këtë pikë, por
Ashtë nuk më shumë mendoj që e kemi, jemi në nivelin e knasëshëm këtë pikë. Allah o di mas mirë. Hodi, mm. Faleminderit që një pjesë prej pushimeve ndatë edhe me shikuesit tanë në këtë emision. Ishte knasia ime të takuar me ju, sikur që dhe. Shkuesit të ndëruar, kjo ishte biseda me Hoxhin Omer Berisha. Faleminderit që na ndoqët, mirëmbëjtje.